po, ca mrekullie, thua. Jo, e di pse, sepse po imagjinoja atë pensionistin që e merrte pensionin edhe rrinte atje, numëronte atë 100.000 lekë edhe fillonte që ta ndante. Këto do t'i heqë për ujë drita, këto do t'i heqë për ilaçe, këto do t'i heqë ti blenë një gjë nipit ose mbeset, ndërsa tani e dikush është e mira e kësaj gjëje që këto lekë, këto 100.000 lekë nuk ka për ta parë më me sy fare, po kur them fare, fare, fare. Jo, e dikush është e bukur, ça po imagjinoj tani pensionistin që ka mbaru kafen aty te kafja ilaçes, vjen kamarieri për t'i marr pagesën. Ky që i jep atë kartën kështu. Fa! Ndërsa unë po imagjinoj një skenë tjetër. Jemi në farmaci. Shkon xhaxhaja atje me baston të marrë ilaçet e muaj. Edhe i thot: "Merret keqën xhaxhaj, merre kartën të bëj çik pagesën." Edhe i thot ajo: "Xhaxhaj, thot, sa e ke pinin?" i thot. "Po hej, thot, ai futi ai çik pinin xhaxhaj, da, pinin xhaxhaj shkret." I thot. "Po hamur xhaxhaj," thot ajo, "ma je pinin se ta kryej ju veprimin, pa merak." Pinin e kam të keqen, aq herë sa bëj seks me gruan. Po, shëno, mba shënim njerë, 0005. Edhe oh. Provon, ajo, 0005. Uaj, dhe gjagja, më vjen keqe, thot, pini është i gabuar, nuk u aprovua, e thot. Po, mirë, dhe gjagja, i digjo, a dhe pesën, zëvëncoj njerë me 0, më ta mere dhe del pini sakt. O, bo, bo. O, bo, bo, po, kështu do vej kë mua betë. Gjina, gjina. Po ndërkohë që ti bën humor, domethënë me këtë situatë, unë thjesht po mendoja, mirë këta pensionistët e Tiranës edhe të qendrave të qyteteve të mëdha. Po ato pensionistët nga periferitë, nga fshatrat, si funksionojnë ata me këtë revolucionin bankar të Edi Ramës, ha? Po si do funksionojnë kur zdit fusi pinin ky pensionisti krye qytetas? Vaj hallin ai që ndodhet në periferi, në zona të thella, të largëta.